Festat e fundvitit nuk kanë kaluar të qeta për shërbimin zjarfikës në Lezhë. Në harkun kohor të një jave janë shënuar 13 vatra zjarri, 10 prej të cilave në banesa, ndërsa të tjerat në masive pyjore. Zjarret në banesa kryesisht kanë qenë si shkak i luhatjes së energjisë elektrike nga errat e forta, ndërsa një e moshuar ka mbetur e plagosur rënd si pasojë e djegjes brenda në banesë. Këto fakte bëhen të ditura nga shefi i shërbimit zjarfikës në Lezhë, Agustin Pepkolaj, sipas të cilit më së shumti vatrat e zjarrit janë shënuar nga data 30 deri në 2 janar. Kemi pasur si asnjëherë tjetër këtë vit kanë pas ngjarje të cilat numri i tyre në krahasim me vitet e tjera ka qenë më i madh. Në total kanë qenë gati 13 objekte të cilat janë prekur kush pak, kush shumë. Luajtjet e energjisë dhe ndërprerja dhe ardhja ka ndikuar forcat tona më ishin atje në kallmet në këtë ngjarje të cilën ju po shprehni. Aty realisht ishte ka ndërhyer, por realisht ishte ndodhur përpara për asfiksimin e kësaj dhe është bërë mundur të jepet ndihma, por realisht edhe këtu ka qenë për luhatje tensioni dhe rasti më i rëndë i zjarrit të shënuar mbrëmjen e kaluar në fshatin Kallme të Lezhës. Në tentativë për të ngrohur me një sopë me dru, 82 vjeçaria Lula Pietri, si pasojë e përfshirjes nga flakët e rrobave të saj, është djegur në 80% të trupit dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën në Spitalin e Traumës në Tiranë. Në momentin e zjarrit ajo ka qenë vetme në një nga dhomat e shtëpisë, ndërsa ka qenë ndërhyrja e shpejtë e zjarfikësve, të cilët kanë bërë të mundur mos përfshirë nga flakët të shtëpisë.